Një ngjarje e rëndë është regjistruar mes ditën e kësaj të shtune në një karburant në afërsi të rrugës Bardhyl në Tiranë, ku dy persona janë plagosur për shkak të një shpërthimi të një autoboti në pikën e karburantit. Syri Televizion mëson se personat e plagosur janë Myrto Kadiu, menaxheri i karburantit, dhe Miklovan Çollaku, shoferi autobotit. Mësohet se autoboti po furnizonte me benzin karburantin dhe gjatë kësaj kohe ka shpërthyer, duke lënë dy persona të plagosur. Këta të fundit janë dërguar me urgjencë në Spitalin e Tiranës, ku ndodhen në kujdesin e bluzave të bardha. Ndërkohë grupi hetimor po punon për sterimin e rrethanave të ngjarjes së rëndë. Si dhe më pas do të merren në pyetje personat që janë plagosur, por edhe punonjës të tjerë që kanë qenë prezent gjatë furnizimit me benzin të karburantit. Ky nuk është rasti i parë që ndodhin shpërthime në karburantet e Tiranës, të ndërtuar në afërsi të banesave apo edhe pallateve. Shpeshherë këto karburante përbëjnë një rrezik për jetën e qytetarëve në rast të ngjarjeve të tilla.